Back e Flori Mumajesit është një nga këngët me të cilët artisti konkuroi në festivalin Kënga Magjike 2010, e cila u kthye në hit ku dëgohet edhe sot e kësaj dite. Mirë po pas 12 vitesh, artisti ka zbuluar për fanset e ti një detaj që nuk e dinte askush. Zëri vajzës që dëgohet në sfond është i këngëtares Eneta Tarifa. Kantautori publikoi në Instastory një pjesë të performancës së tij së kohe, dhe shprehet se zëri i saj i ka shtuar 50% të suksesit. Ne në atë kohë nuk kishim ide dhe aq të mirë dhe të merja pjesë në festival me një këngë të tillë. Zërat që për mua i dhën këngës 50% që i mungonte janë të bishës Eneta Tarifa, shkroi ai. Ndërsa Eneta, e cila e ripostoi video në artistit në profilin e saj, u shpreh se artisti është një frymëzim dhe se në muzikë nuk ka dy si ai. Prit një herë se nuk e dim kush është bisha këtu. Nuk mund të mos frymëzohesh nga ty. Mua zërin më ka buruar në çdo gjë që kemi prodhuar bashk. Nuk ka dy në muzikë si ty, Flor. Je dashni. U shpreh këngëtarja.